Tani ardh një veturë OSBE-s, jim dalë në rrugë kryesore e kum nalë veturën, tash ta bi të kufurmën e ta shohin që kanë bo. Policia serbe. Janë ardhë, e kanë fotografu, qebën me durë, ja këmi të bu trunt, ja këshin pas prej qitë pjesën që kënejna krejt, ballën. Me durë, ja këmi të bu copat e mishit, ja këmi qitë në qebe, me Enver Ymerin, me Zaim Osmanin, Zen Osmanin, Adem Bajramin. E këmi shti në lut, Lut tuni, këna shti kufurmën që mos me hongër qatë. Pe aty tani jemi shku te Ejup Bajrami. Kemi nejt deri pak para 5 të mëngjesit. Kena nejt, se s'e kena lshu fshatin hiç. Jemi shku, kemi nejt deri pak para 5-ve. Dikun 5 mëngjesit na veç kena mrri te kodra Bebushit të naltë. Se na kena menu si këta i kanë marrë, i kanë çu në naj burg, në Dobrova, në Lipjana, dikun. Se jena konë mbyllt na, nuk i kum pa unë atje na që i kanë masakru ata. Ku jena shku në 5 mëngjesit u konë, si sot më kujtohet, terr, burg u konë. Veç ku jena ra në kuforma, rastisht. Se na dolëm na me kqyrë naj ushtar, mos u plagua, naj sen me ja ndihmë naj kujt n'mal. Po ushtria zakonisht janë konë përmi fshat. Këta kanë pos, kanë pos.